Mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në burgjet e Francës. Është një ngjarje që nuk është bërë mediatike, bëhet mediatike për herë të parë ditën e sotme, mbasi në burgjet franceze ka gjetur vdekjen një 28 vjeçar. Kush është historia e 28 vjeçarit? Na një materiale dhe rikthehemi me babain e tij se çfarë kërkon mbas 2 vitesh të majit të 2017-s drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur, sepse shumë mister ka vdekja e këtij të riu. Ndjekim materialin fillimisht. Historia e një djaloshi 28 vjeçar nga Lezha do trajtohet në studion e emisionit ton. Klaudjan Sinani jetonte prej disa vitesh në Francë dhe bashkëjetonte atje me një grua, me të cilën kohët e fundit kishte pasur disa konflikte. Pas një denoncimi që ajo i pati bërë, ai përfundoi në burg. Familja e tij nuk dinte asgjë dhe i vetmi informacion u është dhënë nga bashkëjetuesja e të birit. Pak kohë më pas, në 18 maj 2017, një shqiptar tjetër nga Bureli ka shkruar në Facebookun e vllait të Klaudjanit dhe ka njoftuar atë se 28 vjeçari kishte ndruar jetë në burg. Të tronditur të gjithë familjarët janë interesuar përmes njerëzve të tjerë, derisa janë bindur se lajmi shokues ishte i vërtet. Nga maj viti 2017 e deri më tani, pavarësisht se janë interesuar, kanë qenë disa herë në Francë, jati i Klaudjanit dhe familjarë të tjerë, ende nuk dinë të vërtetën e vdekjes. Disa versione ju kanë ardhur nga avokatja, kjo e ka bërë akoma më të mistershme gjithë historinë. Si ndroi jetë Klaudjani 28 vjeçar, ndiqni rrëfimin Rrëqethës të babait të tij. Mbas 2 vitesh e pak muaj, thyen heshtjen familja Sinani nga Lezha për vdekjen e të birit në burgjet franceze. Me mua në studio zoti Man Sinani, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje për emisionin, duhet t'ju falenderoj për ftesën. Falenderit ju që keni pranuar ftesën tonë, megjithatë ne kemi zbuluar rastësisht nëpërmjet një bashkëpunëtori ton shumë të ngushtë, pjesë e studios emisionit me zemër të hapur, ai është profesori Arjan Lile, i cili na bëri të mundur kontaktin me ju dhe ju për herë të parë doni të thyeni heshtjen në një studio televizive. Çfarë nuk e keni bërë më parë, por dyshimet dhe misteret për vdekjen e djalit tuaj ju kanë sjell në mënyrë të drejtë për drejtë apel për gjitha institucionet shqiptare për të marrë fatin e familjes tuaj në dorë, për të sjellë një sket vdekje të vërteta të çfarë mund të ketë ndodhur, disa versione epikriza ju janë dhënë pse ka gjetur vdekjen djali juaj, si e mësuat vdekjen e tij, por dhe çfarë bënte djali juaj prej 5 vitesh në Francë, do ta diskutojmë vetëm pas pak. Me mua në studio ditën e sotme është avokati Ndue Pjetra, përshëndetje, mirë se erdhe. Nga shoqata e antikorrupsionit dhe detektive privat, posaçërisht për këtë rast mund të flasim se si mund të zbardhet e vërteta midis një bashkëpunimin tuaj dhe tonit, do ta orientojmë sa më saktë juridikisht zotrin, por dhe çfarë mund të kenë institucionet shqiptare për të zbuluar më shumë në misterin e vdekjes së këtij 28 vjeçari. Dhe nuk është hera e parë që në burgjet franceze gjejmë vdekje në mënyrë të mistershme të rinj shqiptar. Në krahun tënd Eduard Tafe, psikologu ynë i përhershëm, përshëndetje, mirë se erdhe. Përballë jush Helena Alilaj, opinionistja jon, përshëndetje, mirë se erdhe, shkrimtare dhe pedagoge në Universitetin e Durrësit. Gjithmonë Helen, diskutimet tuaja në mënyrë të drejtë për drejta, ashtu si ti e mësuar pa doreza, ndoshta trondisin ndonjëherë të ftuarit e mi, të cilët janë dhe kërkojnë një opinion, ti ke atë opinionin tënd, mund të trondisi edhe teleshikuesit që na ndjekin çdo ditë në transmetim të drejtë për drejtë dhe na kanë bërë pyetje përse nuk kemi qenë që nga java e kaluar dhe në fillim të kësaj jave në transmetimet tona të përditshme, por edhe për shkak të aktualitetit politik dhe jo vetëm në vend, ne nuk kemi qenë në fakt as ditën e premte dhe as ditën e dieshme, por ja ku jemi sot. Avokat, sa mister ka historia nga ajo çfarë dëgjove? Tashmë këto janë pothuajse të përsërituna, sidomos me shtetin grek, me Francën, pak raste ka me Italinë, me Gjermaninë, por do thotë që pas eksodit të 90-s, pra, vitet e fundit, pas 2013, pat një eksod dhe vazhdon që të ketë, dhe gjithmonë kanë synu Francën, gjithë shqiptarët, me mend dhe me pretendimin se do të bajnë letra dhe do të arrijnë një jetë më të mirë. Rezulton që
të gjitha rastet, pra, me Francën, gjithmonë ka dështu çdo menim, çdo opsion i qytetarëve shqiptar, pra kanë arritë të kthehen, ata që s'kanë arritë të kthehen, janë mundu të gjejnë disa lidhje martesore me mënyrë që të bëjnë letrat ose veprime tjera. Gjë që nuk ka ndodhur me të ndjerin, ë? Jo, pa them në Ka pasur një bashkëjetesë, do flasim pak edhe për bashkëjetesën e atij. Ka një gjë që shqiptarët e kanë shumë vështirë ta pranojnë bashkëshorten si një bashkëshorte, e pranojnë si një pronë të saj, pra pronë. Pronë e individit, e mashkullit shqiptar. E kanë atë mentalitetin gjithë shqiptarë, pavarësisht verior, jugor, Shqipëri e mesme. Dhe ajo i penalizon në jetën e përditshme atje. Dhe ai mendon që unë do ta rregulloj me gjyqtarin tu, se nuk do të fusin burg, nuk do bëjnë siç bëjnë poshtërsinë atë Shqipëri, dhe atje nuk ka gjetë askush një mbështetje tek një gjyqtar të korruptuar ose diçka. Megjithatë, misteri është shumë edhe dënimi i 28 vjeçarit përpara se të gjente vdekjen. Pse e them këtë gjë, do ta zbuloj vetë Babai 28 vjeçarit dhe pse e thyen heshtjen ai mbas 2 vitesh. Gjithsesi, unë dua të fokusohem duke qenë se ju vini nga shoqata e detektivëve privat. Një detektiv privat që ju e njihni shumë mirë profilin e tij, mund të zbuloj dhe mbas 2 vitesh e pak muaj, qoftë edhe në Francë. Patjetër që gjurmë se çfarë ka ndodhur dhe kush është shkaku i vërtetë i një vdekje, se është vdekje për herë të dytë për këtë familje. Ne kemi pas raste të tjera që nuk janë bërë publike, ne kemi zbuluar, pra në burgjit kemi marrë informacione, kemi zbuluar se cila ka qenë arsyeja, ka filluar nga një ngatresë e vogël brenda saj, ose personi që ka tentuar gjithmonë ta mposht, ka pagu pare tek mafia burgut në mënyrë që ta ekzekutojnë, pra ka pas shumë raste të ndryshme që ne i kemi zbulu në bashkëpunimin me detektiv gjithmonë. Zbulimi ka ardhur pikërisht nga burgjet franceze i referohesh apo nga burgjet? Jo, kemi pas edhe në Francë edhe në Greqi, dy raste. Edhe Francë edhe Greqi. Mirë, do rikthehem pas pak, pasi ta dëgjojmë Babain e 28 vjeçarit, por fillimisht të ndaloj tek Eduardi. Vdekje për të dytën herë, një herë i vdes fizikisht i biri, në rrethana misterioza ato mësojmë vdekjen e të birit dhe do ta mësojmë pas pak se si ishte përmendur edhe pak në kronik, por duke mos ju dhënë një version i saktë se kush është shkaku i vërtet i vdekjes, por vjen në disa versione, familjarët thonë që po na vrasin për herë të dytë. Çfarë emocionesh përjeton një prind kur i ka informacionet jo të sakta, jo të rregullta? Aq më tepër kur humbet në moshën 28 vjeçare fëmia. Po, kjo është një humbje shumë e madhe për familjen dhe ne urojmë ngushëllimin familjes, por pa harruar edhe këtë që sado i afërt të jetë personi, familja ndjen jashtëzakonisht shumë, sepse është antar e familjes edhe ndjeshmëria secili nga antarët e familjes ndihet maksimalisht. Por kur ka dhe hije dyshimi mbi gjithë dhënat që ato kanë, normalisht kjo bën paksa më dramatike dhe situatën. Pasi fillimisht është një lajm shumë i trisht, mund përjetohet në gjitha llojet e mënyrave të cilat ndikojnë me hidhërim, pikëllim, faj, fillojnë pastaj ato përjetime të tipit që ndoshta ngaherë familjarët bëjnë dhe shkaktar veten e tyre. Pse fëmia migroi për një jetë më të mirë, ndoshta mund të kishin krijuar mundësi tjera brenda vendit të tij. Por mos harrojmë edhe këtë që një djalë 28 vjeçar në një vend si Shqipëria për kërkuar perspektiva të reja, shef direkt emigracionin. Kur ikin atje në emigrim, shohin mundësirat më të mundura për të arritur dhe për të bërë letrat, pasi politikat emigracionale, por dhe politikat sociale që janë nëpër botë, e shohim një sy krejt tjetër kërkimin e mundësive për leje qendrim ose aplikimit për të bërë letra. Detyron të zgjedhin mënyra alternative. Do thotë shpesh herë ka raste si në rastin fjalë që të rishqiptar deklarohen me iniciativën e tyre për të qenë para ligjit, para shoqërisë, para komunitetit për bërë një lidhje martësore qoftë edhe fiktive, thjesht për tirë të atyre letrave. Jo në pak raste, ato edhe investojnë në vende të huaja, investojnë qoftë me para, qoftë me vite të tyre, qoftë me kontribute pune, dhe shpesh herë ka dhe raste të cilet janë jo fatlum, por përfundojnë fatkeqësi. Faleminderit Eduard për të kaluar tek opinionistja jonë që është në mënyrë të drejtë për drejtë me punën e saj, gjithmonë me të rinjt. Sa vjen dhe hikën në rinia shqiptare, do doja të dija ti në një kontakt të përditshëm me ta, me studentët e tu, kjo hike masive, zoti avokat nga 2013, por ka gjithë këto vite edhe mbas viteve 90, ka një riaktivizim mbas 2013, por rasti konkret është që në 2012 është larguar 28 vjeçari për në Francë. Më thuaj, sa nga studentët e tu ke humbur, të cilët kanë lënë Shqipërinë për të emigruar jashtë? Në fakt, momentalisht në auditorët shqiptarë është bërë edhe një statistikë që mungojnë ashtu numri i studentëve, jo vetëm në universitete shtetërore dhe private.
Gjëja që është më tepër shqetësuese është se disa studentë të cilët kanë tepër ambicie, e shikojnë më tepër mundësi në një vend tjetër, jo se gjithë po ikin sepse nuk mund ta bëjmë shumë alarmante, në momentin që kalohet nga një sistem në një sistem tjetër patjetër që ka këto vërshime dhe ike, dhe në momentin që jepet mundësia dikujt, edhe vendet e tjera kanë emigruar dhe mos ta bëjmë shumë situatën sikur vetëm po ikin. E njëherë shqiptarët zgjedhin të ikin për arsye sepse nëse janë në një pozicion pune të caktuar në Shqipëri dhe kanë një komoditet jo të mirë dhe thonë ok, po shkojmë në një vend tjetër, ndoshta mundësia për fëmijën. Du ta kuptojmë se përgjithsisht shqiptarët më tepër punojnë për të nesërmen se sa punojnë evropianët për të nesërmen. Evropianët punojnë si shoqëri për të nesërmen, ndërsa ne punojmë individualisht për të nesërmen. Ne protestojmë vetëm kur kemi problem në shtëpinë tonë, atëherë themi po, e drejt duhet protestuar. Dhe nuk është se protestojmë gjithë. Unë nuk kam makinë dhe nuk protestoj për rritjen e naftës, protestojnë ata që kanë. Pra, ndryshe ndërtojmë ne sistemin social, ndryshe ndërtojnë evropianët. Prandaj jemi shumë larg këtu dhe duhet t'i ndajmë këto gjëra një herë e mirë, se herë pas here themi, po vetëm ne po emigrojmë, vetëm truri po ikën, vetëm Shqipëria po ikën. Dhe truri evropian botror ka ikur të zhvendosur në Amerikë dhe nuk u fol gjithkohës për këtë. Do të thonë ka dhe këto lëvizje. E vetmja gjë që dua të them për këtë histori të paktën në fillim është shumë e vështirë që njeriu të jap mendim ose opinion ose të arrijë në një konkluzion dhe të flas kur kemi të bëjmë me një terren që quhet dhimbje. Është shumë e vështirë të japësh leksione ose të japësh vetmja gjë që na mbetet është të japim një farë kurajo duke ju kërkuar të gjithë shikuesve të cilët kanë probleme në familjet e tyre, që gjithmonë mos kenë frikë nga e vërteta si shumë individ ose njerëz të cilët kanë pasur probleme që janë gjendur në këtë studio dhe në një farë forme nuk i ka pëlqyer vërteta e thënë, qoftë nga unë apo dikush tjetër. Ne jemi thjesht pikat vogla që bëhemi ndoshta një rrjedh në këtë sistem mediatik shoqëror për të kontribuar dhe për t'ju larë disa të palara individëve të cilët nuk duan të shkojnë tek informacioni dhe nuk duan të shkojnë tek ligji dhe tek rregulli. E vetmja gjë që shqiptarët i dëmtojnë kur ju thuhet e vërteta dhe në momentin kur neve i prezantojmë dhe i nxjerrim para frikës, atëherë fillojnë dhe tregojnë, fillojnë dhe reagojnë. Ndoshta kjo është rasti ose janë shumëta të raste, madje tani po bëj një shkrim, shoqëria shqiptare në ditët e sotme ka nevojë për shembuj, nuk ka nevojë vetëm për viktima. Me thënë, ky është formati televiziv që ju tregon njerëzve nuk mund të jeni të tillë me probleme, por nëpërmjet këtyre problemeve të marrim shembuj dhe mos t'i kemi dhe ne. Më ke prekur në një pikë që po të pyesja më gjatë për sa i përket edhe përvojës time në këtë emision. Do hapnim një debat pa fund, megjithatë do t'i rikthehem shumë shpejt pikërisht sa po ti ta botosh këtë shkrim dhe pse jo të sjellim një shembull frymëzimi që me sa duket që nga shumë e vështirë, edhe pse ne i propozojmë vazhdimisht të vinë në këtë studio dhe të tregojnë se si ja kanë dalë, se si kanë mbijetuar, se si janë të mirë dhe të më besoj se është shumë më lehtë të gjesh një njeri me probleme dhe vjen dhe deklaron në studion e emisionit me zemër të hapur, sesa një shembull frymëzimi. Pse? Do ta them në një moment tjetër kur ta kemi pikërisht këtë temë. Atëherë, zoti Man, unë të falenderoj edhe një herë se për te i dhimbjes tënde je me mua në këtë studio dhe ke thyer heshtjen mbas 2 viteve e pak muaj. Do doja të dija kur i ndjeri Klaudjani djali juaj ka emigruar për herë të parë, më the në 2012-ën. Ai përkrahët ju si familjar, pse ishte dëshira e tij për ta lënë Shqipërinë dhe për të shkuar, a ishte Franca destinacioni i parë apo jo? Duhet të falenderoj për emisionin. Djali në shtator 2012 ne kemi marrë vesh që ka ikë në Francë. Pa ju pyetur? Po, si kemi di, si të gjithë të rritë e tjere ka ikë edhe. Pse? Le ta analizojmë pak. Po t'ja u kishte thënë çfarë do ndryshonte, do ta pengonit në atë kohë të ikte? Për momentin jo, sepse ne i takojmë një shtese të varur në kuptimin e saj dhe rinja tash sot si se përmeni dhe... Nuk do ta pengoja? Nuk do ta pengoja për momentin, sepse thashe dhe shumë të... Po pse nuk ju të regoj? Nuk hapej me ju, djali juaj? Jo, nuk u hapte. U hapte me ne, po kishte dëshirë e madhe për të emigruar si gjithë pjesa e tjetër e rinis, për një jetë për më të mirë. Si e mësuat hiken e ti? Kush ja u tha? E kemi marrë mas 4 ditëve nga një azilant tjetër që ka shku të 2 bashkës, nuk e di jamën. Po ato 4 ditë, ju jetonit besoj me anktin çfarë po ndodhte se është larguar? Po, thjesht duke e ditur sepse ka shku ke dojat në durë, sepse kemi marrë vesh vazhdimisht, ose kemi fol me telefona kështu. Kur e kemi marrë që ka ikë atje, faktikisht, unë nuk knoqa dhe me thonë në kuptimin e saj, sepse ka rritë në Francë, kam thonë, hajt, dhe sa nëna vetë u mërzit,
Ashtu. Atje në Francë kanë edhe disa kohë, faktikisht me këtë vajzën apa njoftë edhe më përpara. Pra, ai që kur shkoi në Francë, shkoi dhe takoi një vajzë me cilën ishte njohur më përpara. Më përpara këtu shqip. Ju thoni vajzë, por ne do ta zbulojmë në fakt edhe këtë lidhjen e mistershme të djalit tuaj. Ishte shqiptare, ja, me banimin e qytetin e... Po ishte shumë herë më e madhe se djali juaj. Ja, 50 vjeqe. 50 vjeqe. Po, e faktike, aja ka ashtu, atje ka bashkjetu me ta një kohë. Në 2013, ne këtë dishim se kishte pak probleme, jo po ik, edhe mosha asaj e jo po tipa punë, jo tipa ashtu. Ishte njohur që në Shqipëri me këtë zonjë? Kjo zonjë kishte qenë në Shqipëri kur ishte njohur me djalin tuaj? Po. Po, kishin konsumuar lidhjen që në Shqipëri bashkë? Që në Shqipëri, po. Ishte kjo arsyeja për cilën hiku djali? Po. Ju ja kishit pranuar? Ne nuk e dishim, faktikisht e morë me vesh shumë rapat, sepse atë e kemi pas, sepse ka ardhur në qytetin e Lezhës, sepse ka bashkjetu, ka kena martuar në qytetin e Lezhës më përpara kjo. Po t'ju kishte thënë, zoti Man, i ndjeri, djali juaj, që unë e dua, unë do bashkjetoj me të, do ta kishit lejuar? Për një arsye, se me qenë se u hape dhe problemi debatit, djali jem ka keni martu me një vajzë, se që ne sot, ne si familje ne e qajmë atë vajzën, që se e ka lanë për atër të kësaj, kur ka në lesh kja, atëherë kja ka mushmene që djali ka rrit, ka ikë dyrën atë gratë në 2012. Ne do të falenderojmë atë vajzën sot, votimin e saj, se ka keni shnusja e djalit tem. Në ka marrë në qafë, dhe me thonë. Kur ka i ka tje djali, kemi marrë vesh, në 2013 ka me migru edhe unë. Bashkë me familjen dhe me nusen, edhe djalin e vogël, kemi arrit në Leon. Atje kemi pas i fije mbështetin nga ona djali, sepse e njifte edhe terrenin shumë më mirë. Atje kemi ba bashkim familjar, faktikisht kam marrë në djalin në bashkim familjar atje në letra, në dokumentacione. Më falë, djali kishte ikur në shtator të 2012. Arriti të bënte letrat në shtetin francez? Kishte vetëm recipicet 3 mujoshe, 2-6 mujoshe, sepse kështu i jepshin atje recipicet. Gjatë sa arrit në shkume edhe na. Faktike, atje në animoj edhe djali edhe ish kja që bashkëjetonte me djalin, në shku në prefektur si banë... Ju pa isët me dokumenta atje? Po, me recipicet. Kemi nejtë gati 3 muj në qadra, se kishte shumë shqiptarë që kanë nejtë në Leon, ishte një urë atje, për kundrazi, na transferun manena, na transferun në Grenoble, me një qytet, na lanë shpi e yrje, bile dhe djali që sot ka vdek, i dhanë edhe ati shpi. A i nuk pati mundësi me ardhat e dit, ka në neset, dhe ka dhanë shpi. Po i 3 ditë rritë ke unë, shkote atje. Atje prave kishte mardhane, nuk ishte mardhane të shkeqyra, ne e ama i flitë, ne i fliqim, nuk e di. Dhe sa erdi 2015, ne u largume nga Franca, sepse ne erdi në dokumentacionet përgjigjet negative për fituar azil. Ne shku me myllë me vetë, me dëshirën tonë, për mos me netë ma shumë se mos ma në shumë, dhe këtym në Shqipëri. Djali vazhdoj të jetonte atje? Djali vazhdoj atje, po prapë kishte probleme, sepse aja në zirë e jashtë edhe kishte probleme me djali, kishte gjana që si që takojnë asaj. Dhe ku erdi funi në 2000, po djali duke qenë se ju bët bashkimi familjar atje, pse nuk u këthyë bashkë me ju? Po vazhdoj dhe se përgjigja negative e bjen për gjithë familjen, apo jo? Përgjigja negative i ka ardhë dhe të ndjerit, Klaudjanit. Klaudjanit edhe ne, faktikisht. Po, a i pse vazhdoj të qëndron? Klaudjanit i erdi ma përpara, dhe pastaj na erdi ne. Ne na erdi mas 1 muj dhe gjys 2 mujve. Ju ikët me vullnetin tuaj dhe shumë mirë keni bërë, a i vazhdoj dhe qëndroj atje. Pse i qëndronte? Qëndroj sepse vazhdonte jetesën me zonjën. Kjo zonë kishte dokumentat të rregullta në Francë? Po, ishte me dokumentat rregull. Se nuk e merrte përsipër edhe djalin tuaj? Apo gjithmonë ato kishin përplasje shumë të forta? Dyri dikut thote, ja muate se djali dëshmo shkut një farë kohët e tha, na thirrin e ke shtëpia vetë kur ishim në Francë dhe tha që unë do të animoj, do të jap dokumentacionet, do të bëj sepse u largui djali gati një 10 ditë, 15 ditë nuk shkoje, prapë më nejmon telefonave e merrte. Pra, zonja në një farë mënyre e mbante të varur dashurinë e djalit tuaj për ta pasur pranë vetes së saj, vetëm duke e joshur që do t'i bënte dokumentacionin. Gjë që nuk ka ndodhur asnjëherë. Faktikisht jo, ne nuk e dëshiroshim atë sepse në qoftë se djali do ta donte atë dhe ajo djali nuk ishte ide e dokumentacionit, ishte për të jetuar dhe bashkëjetuar më mirë me ta. Por nuk e gjet me atë shansin e mirë, domethënë, jetës djalit tem që iko dhe vdiq, por thamë në 2017 djali ka ardhë në Shqipëri. Janar të 2017. Ka ardhë sepse i kishin humbur dokumentacione. 4 muaj përpara se ndodhte vdekja. Po, 4 muaj para se ndodhte vdekja. Dhe e ka shoshruar ajo ish jetuesja që ka jetu me ta i ka thonë do vjedhur në Shqipëri. Kur djali ka marrë një letër në Rom dhe në bari ka arrit ka fut
atje me atë dokumentin, kjo është largu. I ka thonë që unë do kthyen për Francë, ti ikën për Shqipëri. Ajo. Nëse ka djali atje, për i vërtetës, u doshin me ba disa dokumentacione dhe u doshin me ba që quhet kja për spitalin. Një koligjore dhe i ka ba. Faktikisht ka ba, klinikisht ka dalë shëndosh dhe ka ba pasaporten. Ku e bëri këtë? Ku e bëri? Kontrollin shëndetësor ku e bëri? Në Lezhë. Check-upin e ka bërë në Lezhë? Të gjitha, po. Të gjitha analizat e mundshme që janë kërkuar? Po, të gjitha dhe unë kam marrë dokumenti, pas marshdekes djallit, unë pa di gjanë. Pra, ka ardhur në janar dhe dokumentin ju e keni marrë në shkurt? Po, dokumentin në shkurt është vizitu djallit. Po pra, është vizituar dhe ju e keni klinikisht të aftë djalin tuaj. Po, varet çfarë analizash ka bërë në këtë check-up në Lezhë? Analizat, ka po analizat për të gjakut, të gjitha. Se i duheshin këto analizat djalit tuaj? Ja u tha? Për momentin e nuk do të me ba dokumentacione, do të me fillu punë. Faktikisht ke fabrika e peshkut atje, dhe u doshin këto analiza për të bërë. Pra, kishte ardhur për t'jetuar në Shqipëri, jo për t'u rikthyer edhe një herë në Francë. Po, dhe shumë mister që zonja ka shoqëruar nga Franca deri në Bari tek vulosja e pasaportave e ka parë që djali juaj ka vulosur. Ka kaluar dhe i ka thënë që unë po kthehem, edhe kjo është një mister. Dhe do ta zbulojmë pas pak pse. Dhe pastaj kur djali i ka bërë të gjithë këta dokumentacionet, ai flitte prapë me ta, faktikisht e merrte janë telefone, po jo kështu, ashtu, faktikisht kaloi një kohë, djali arriti bani edhe kartën e identitetit edhe pasaporten, dhe na ullut ne, asë du me ikë edhe jërë, për zotën nëse ditë nësë ta mori i mene që do me ikë. Ma në një mas ditë në darket, kura ishte largu, kishte dalë këte nga Kroacia, bashkë me një burtë motrës, dhe kura morin vesh në nesrit, nuk e di sepse djali edhe vite aty, fletë edhe ke vlaj, edhe ke vajza madhe, që i kina shpjetë ndame, për e ditë, kur në nesrit e morë me vesh që kë kishte arrit atje. Kishte arrit, kishte kalu Kroacinë nga Italia, na morin telefon që unë jam njësë për Franca dhe jarë. Kjo ka kena ja. Kështu ishte zoti Man komunikimi që unë jam njësur për Francë dhe ju absolutisht nuk diskutonit me njëri tjetrin pse, arsyet, që ti qëndronit emocionalisht pak më afër djalit tuaj? Këta herën e funit para se me ikë për Francë, i kemi afruar të gjitha gjanët, jo vetëm unë, po edhe ama. Ju keni qenë kundërshtar të fortë të lidhjes që ai kishte me këtë zonjë? Po, shumë. A keni ullur ndonjëherë djalin tuaj dhe keni diskutuar se sa e fort mund t'ishte ndjenja ndaj kësaj zonje? Shumë. Se ju deklaruat pak më përpara që nuk e ka dashur. Pse nuk e ka dashur? Bile kishte edhe diçka që kur i fliqim unë edhe e ama, për këtë martesë, nuk na pëlqyet e ne, a i thote dakord. E rrite 5-6 ditë, ma ne prap reagote. Pra do të thotë që ai e ka dashur, jo nuk e ka dashur. Mënyrë zakonisht e ka dashur shumë. Edhe djali juaj vinte nga një lidhje edhe zonja vinte nga një martesë, pra ju problem kishit vetëm diferencën e madhe të moshës. Diferencën e moshës edhe reagimi i saj, sepse nuk reagote mirë edhe me djalin. Çfarë do të thotë reagimi i saj? Sepse ka herë ti qitte për shtëpi, dik për shtëpi, sepse ja edhe pite alkool, do me thonë, abuzohet edhe me pijet alkolika, ja. Dhe qitte ka herë debote për shtëpi, djali hypte vite dhe në orën 11:30, 12 natës në shtëpi nga Leoni, unë ishte vite në Grenoble, e shikoshim se ishte i vram shumë nga... Pra, një marrëdhënie e çuditshme, dashuri urrejtje. Urrejtje. Kjo ka kena ja. Edhe iku atje, faktikisht na mori kja zojë, jo, po pse ka arë këtu, prapë pajtu me ta. Pra, zonja ju telefonoi dhe ju tha pse ka ardhur këtu? Po, pse ka ardhur ne. Ne faktikisht, thamë, ne morëm me vesh një dalisë, po ne për shpirë zdojmë njerë ta shojmë atje këtia se jerë. Unë edhe nusja, se nusja komunikote më shumë. Po? Më ne kur morëm me vesh me datën 7 maj, thanën që e kanë arrestua, kanë futur në burg. Unë doli kja nusja me një kështu të folë me nusën teme, po e kanë kape, kanë futur në burge, nuk e kanë pa denancimin une, nuk e di sepse, ka shumë. Po qëfar kishtë ndodhur me të vërtet? Bashkëjetuesja qëfar ju tha dhe kush është e vërteta, pastaj që ju mund të keni zbuluar? Unë me te që kam Pse ishte ndaluar dhe arrestuar i ndjeri? Pse? Po si mas kësaj, thote që unë kam pas një urdhër mbrojtje, që këtë duhet të më rrinë 100 metra larë. Pra, mund të themi që i ndjeri e ka dhunuar këtë zonjë? Në njërë kategorike se jo. Nuk më mërë mene, se unë një fina. Siguro, jo vetëm unë, po edhe të gjithë kojshit që janë atje kanë deklaru që, edhe e vete deklaron që më lunu jo asjerë. Pra, zonja deklaron të kju si familjar të djalit që ai nuk ka ngritur dorë kur ndaj saj. Por nga erdhi ky denoncim?
Po nga, sepse nuk e do të kjo herën e funit mo, do të mu shkut për ti. Pra kjo e pas ka bërë denoncimin? Po, denoncimin. Po jo, ne kemi morë me vesh të mrapa denoncimin. Ka pas urdhërmbrojtje. Ka pas urdhërmbrojtje, por zonja deklarojnë që nuk është dënuar. Derisa ka pas urdhërmbrojtje, ai është afru më shumë se 100 metër. Në këtë rast kjo si e ka marrë pra se që nga janari, një minutë, ndue, që nga janari djali ishte këtu. Dhe flasim për 7 majin, sepse mbas disa javësh ndroi jetë në burgun francez. Pra, si është marrë urdhri mbrojtjes, kur zonja deklaron që nuk jam dënuar ndonjëherë prej tij? Po nuk ka ashtu shumë mister. Po nuk ka që thonë se është dënuar. Ajo fillimisht, pra, ka bën një kërkesë për urdhër mbrojtje. Gjykata i ka dhënë një urdhër mbrojtje, nuk e di 2 muaj, 3 muaj, 6 muaj, 1 vjet. Ti mendon se ka pasur edhe dhunë psikologjike, sepse edhe dhuna psikologjike? Ka pas një urdhër mbrojtje, nuk kemi çfarë diskutojmë vendimin e gjykatës. Por zonja thotë, jo, ne nuk e kemi këtë vendim në gjykatë. Zonja gjithmonë është fajsuar që unë asnjëherë nuk jam dënuar prej tij. Ajo i largohet kësaj që unë thotë në rastin e fundit kur është arrestu, unë s'kam bën kallëzim. Çka do thotë që... Po si ka hyrë në Francë, pra kur ka pasur urdhër mbrojtje nga janari 2017 s'ka qenë këtu? S'ka rëndësi, urdhër mbrojtje ka pas mes më afru asaj. Në të vërtetë, ky, siç duket, e ka vazhduar tentativën për të pajtuar me te. Dhe ajo ka marrë policinë dhe i ka thënë që të ndonat asaj zoni, sepse ne nuk kemi asnjë lloj dokumenti. Derisa kemi një urdhër mbrojtje, nuk mund ta diskutojmë që jo dhe po. Pra, derisa ka një urdhër mbrojtje. Pra, zotria thotë, sipas të dhënave të vetë zonjës, deklarohet që është mister çështja se kush e ka denoncuar dhe për çfarë është ndaluar dhe arrestuar indjeri. Tani ka 2 gjëra këtu. Në momentin që ka pas urdhën e mbrojtjes, nuk ka pas nevojë ta denoncojnë, ka pas nevojë vetëm të njoftojnë policinë. Dhe njoftimi i policisë është që personi ndodhet afër banesës time më shumë se 100 metra. Mirë, megjithatë thash është mbushur me mistere, çfarë ka deklaruar zonja tek familjarë dhe kush është e vërteta e zbulojmë vetëm pas pak, zoti Man, se jam e detyruar të dalë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehem më njëherë në studio. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt, jemi së bashku zoti Man, ndërkohë që ju po bëni të gjitha tentativat tuaja që ne të lidhemi me këtë zonjë, thuaj që ne jemi lidhur vetëm nëpërmjet Facebookut me të, çfarë ndoshta kjo adresë tonë ju nuk ekziston, apo jo, duhet ta vërtetojmë edhe ne në ekziston apo nuk ekziston, sepse shumë mirë tha edhe avokati gjatë hapësirës publicitare, ka mundësi që t'ju ketë bërë plot vetëm ju si familjar. Ne do themi kur i ka shkëputur kontaktet zonja me ju, po këtë do ta mësojmë vetëm pas pak, sepse na duhet versioni i saj. Shumë mister, kush e ka denoncuar, çfarë ka thënë zonja për ju, kush e ka denoncuar, pse ishte pajisur me urdhër mbrojtje, kush e ka thyer urdhrin e mbrojtjes, çfarë avokati në fundin e pjesës parë shpjegoi shumë mirë. Por ju keni një tjetër version. Vetë zonja çfarë ju ka thënë? Zonja, kur kemi shkuar, kur kam shku që kam marrë vesh të vdekjen e djalit, kemi komuniku me ta, ka komuniku me gruna ja, që djalin e keni burg, kështu puna, s'kam që t'i bëj ma, denoncimi ja kam bëj unë për arsyet e veta, nuk në spjegovish. E ka bërë denoncimin kjo? Tha në fillim. Tha në fillim. Ndërsa, mrapa, me rastin e vdekjes djalit, një ditë para, kam folë me ta, i kam thonë, në ka ardhur një mesazh që ka vdek djali. Kjo tha, jo, nuk është e vërtetë, unë dje kam kënë ke burgu edhe kam ne 2 rivone, nuk ka ardhur asnjë lloj mesazhi. Po, të lutem fik telefonin sepse nuk lejohet telefoni transmetim. Kur vjen funi manena, ajo ka deklaruar që unë nuk i ka bërë denoncim kur kemi shku në Francë, na, për me marrë djalin, ka thonë se s'kam bërë denoncim. Mirë, pas vdekjes ajo është trembur dhe ka ndryshuar version, mendoj unë, sepse fillimisht ka thënë që i kam bërë unë për arsyet e mia. Po kush kanë qenë arsyet, zoti Man? Të lutem sepse duhet jemi të vëmendshëm. Të lutem, ma jep mua telefonin, Po. Arsyet kanë qenë sepse ajo nuk e ka dashur djalin tem, sepse ajo ka qenë edhe martuar me një francez në atje pas se me marr djalin tem, e martuar me një francez. Dhe vojt ka qenë edhe kjo, sepse ai... Më fal, zonja ishte martuar me francez dhe bashkëjetonte me djalin tuaj, se këtë nuk arrit ta kuptoj. Po, e martuar me një francez. Ju ka qenë, ishte e martuar. Ka qenë e martuar me një francez me dokumentacione. Kanë pas edhe një fëmijë të... Dhe ishte divorcuar? Po. Me letra? Po, divorcuar. Nuk ekzistonte martuar me franceze, se s'na duhet historia e zonjës në këtu. Jo, nuk e... Se ju thatë ka qenë martuar në qytetin e Lezhës dhe ne i njinim. Është martuar edhe me një francez. Për shkak të dokumentave dhe më pas është divorcuar. Po, divorcuar. Këto janë versionet tuaja për zonjën, po. Po. Kur kam shkuar me datën, kur kam marrë vesh datën 18 të djalit, jam nis mas 2 ditëve unë, sepse kështu erdhën i takohet ditë e shtunë, ditë e dile. Do ndalojmë si e morët vesh një herë. Ju nuk e morët vesh që ai ishte ndaluar, indjeri me 7 manë. Jo.
Nuk e dini që ekzistonte në në burg. familje jo, nuk e dishim se se është ndaluar djali. Çfarë ndodhi me 18 maj? Me 18 maj, 11 ditë më pas. Në orën 11 i ka ardhur një mesazh djalit aty në Facebook. Ka pas një shok në Facebook edhe i ka ardhur një mesazh që Klaudjani ka ndruar jetë në burgun e Francës. Jam një shqiptar nga Borreli, i dënuar 4 vjet, problemet një janë. Djali se ka vurancë sepse bën edhe shaka dhe gjona si në burg. Sa ditë kishit pa folur ju me... Ne me djalin kishim qysh me datën 3 maj, pa fol me djalin. 3 maj. Dhe... Ka që shumë që ndronte ai pa folur me ju, nuk ju shqetësoj ky fakt që kishte shumë ditë pa folur? Kishte raste edhe mas 15 ditë, edhe mas 20 ditëve, në kujtimin e saj, sepse vajsi si kishte marrëdhënie me atë që bashkëjetonte. Dhe kur djalin vjen në orën 4 ke shtëpia, më thotë më ka një mesazh, më ka ardhur një mesazh tjetër, thotë, që Klaudjani ka ndruar jetë atje. Lënë më i thashën kështu, si gjithmonë se ç'a bajnë nëpër burg. Po nuk u bët kurioz ose t'ju shqetësonte ky mesazh që të merr shit të zonjës? Shqetësimi ishte ke gruaja. Atë ditë për zotin nuk e di, po di me thonë se s'kam pa ndonjëherë kaçashu. Atë ditë ishim la vajza madhe, djali i madhe, vajza tjetër, djali me nipa me një pesha, kisha shtëpinë plot atë ditë. Ishte orania 4 kështu. Më thotë babtë, ka dhe Klodi. Për zotin ata motrat edhe gruaja e pa vën vetën siklet edhe sikur i rasi bombë, edhe jo, ma s'ka mundësi, i thashën, nëse dola, i rash djalit vllajt, që ishte në Gjermani. A i vuni durët kështu. Tha ka dek djali. Nuk di më rëgjoj, edhe. Edhe unë njësa thash, ku kam për shkuon, ma i shkreti tash i më morë vesh, sepse institucionet për kërë, si sash ambasada shqiptare, nuk në lemaj. Konsulit në Francë nuk në lemoj. Institucionet për kërë, si sash policia nuk në lemoj kush. Ne ku pa shku, e pys një plët fëqishëm, i thamë, kështu më ka dek djali në Francë, po për i dhe thash, me kemë duhet më morë vesh. Për zote qa me thonë në to? Ne se prit me 2 në orën 7 darkës. Në 7 darkës, morë me vesh se faktikisht kishte vdek edhe një tjetër, po kishte vdek në Gjermani një nga tropoja, edhe e lidhen këta njës për mas me ba zhurëm, për problemin e grus, se gati të qajtë për 9 ma për fnim, ose bam, i thonë, jo për ka diki tjetër që dek. Kure mora vesh, unë ka marrë vesh të nga ora 6 sakt, se në ardhën telefonata që ka dek. Kure e marrë këtë që ka bashkëjetu me ta, nuk ashtë e vërdet, tha, që ka dek, tha, se unë kam kenë më aty, tha, dje, tha, gjithë ditën atje, tha, s'ka mund qia, nese morë me vesh, faktikisht, më ne, jo në nesën, në pas nesit, kam arrit që ka marrë disa certifikata, bile i takot e ditë e shtune, që i mora ata certifikata dhe jam njës ditën e djele, jam njës nga Shqipnia, vetëm Follakat, jam njës nga Shqipnia, me avion deri në Itali ima në matë pus deri në Grenoble. Në Grenoble atje kam pas disa njërës në sisteme, dhe ata më kanë shushu faktikisht dhe në Lënë. Para se me shku në Grenoble, kam pas telefonata që ka bashkëjetu, hajde babit presim të ke shpia, faktikisht e kam refuzu të gjitha gjona, isha i qetë se s'doja krijoja probleme në Francë, jo po ti ma kemi mytë djallin, ti shkaku ke kënë ti, nuk u futën në rata temë. Pse kishe këtë breng, që zonja është kaktarja e vdekjes së djalit? Pse? Po për një arsye, sepse nuk ka shku një asirë me djallin, aja ka mojtë si me ta spikune. Po mirën, zoti Man, se më vjen keq domethënë për ta diskutuar në studio sot jemi mbledhur për vdekjen me shumë mister të djalit tuaj, por po diskutojmë një marrëdhënie shumë të vështirë të tij. Në një marrëdhënie janë 2 persona, të cilët o e bëjnë atë të lumtur edhe të gëzuar, ose nuk e bëjnë atë të lumtur dhe të gëzuar dhe bëjnë me probleme. Pra, problematik nuk është vetëm zonja, problematika që edhe djali juaj i ndjer. Pra, në këtë marrëdhënie të dy kanë pasur ato problemet e tyre. Thamë edhe njerë, ka qenë marrëdhënie dashuri urrëtie, se zonja një ditë para se të gjente vdekjen ka qenë në burg, ndërkohë që ishte vetë kjo që i kishte denoncuar. Pastaj, kur gjeti vdekjen, ju thotë ju që nuk kam qenë unë ajo që kam denoncuar. Është vërtet. Pra, ju vinë informacionet të dy fishta, se u ta themi dhe pas pak. Avokatja që është marrë me këtë çështje, çfarë ju thotë ju? Informacionet jo, unë i kam pas... Ju vajtët atje dhe nuk donit ta fajsonit këtë zonjë dhe i qëndruat larg, pavarësisht sa ju ofroi suportin, mbështetjen. Po, është e vërtetë, e ofroi suportin sepse ai ditë gjonat shumë më mirë, i ditë edhe venet ku ishte dënu, ku e qil burg e kishin çu, tani i ditë ajo faktikisht. Autoritetet e burgut çfarë ju thanë? Ju se keni qenë dhe i vetëm aty. Unë kam shku, kur kam shku ke i burg, faktikisht kemi pas edhe këtë që ka bashkëjetu me djalin edhe ka thote nuk e di si ka arë shkaku, unë s'kam bërë denancime, s'kam bërë gjanë, mirë, i thamë me në ka quke i burg atje. Faktikisht ishim marrë një që interpretote për këthimet tona, një vajzë tjetër, unë nuk e doja këtë faktikisht për me na
për me na i dhonë atë si depret quhet atje, për me na spjegu për kthimin. Kur e gjejmë aty ke policia aty, thoshë, ju më thotë që e kemi na, po kjo s'lidhe ka kjo këtu. Më dhanë një letër me firmos, nuk e kam firmos. Faktikisht kam kërku, duhet të takohem me drejtorin e burgut mall. Dua ta di se ka kam djalin, ku më ka shku fëmija s'po e gjej fëmin, kam shku atje, faktikisht me anë telefonave që kanë marrë ata, jam shoshu atje, mërna 5 minuta pa, ufru ke burgu, më ka arë një mesazh që djali ju e ka vdek. Kjo është mas 3 ditëve. Mbas 3 ditëve, nga ju erdhi ky mesazh? Nga drejtoria e burgut. Ju erdhi në frëngjisht? Frëngjisht. Drejtoria e burgut mbas 3 ditësh, por ju ishit atje? Po, unë ishim atje sepse morëm informacionin, dhe s'kishte qatë me ashimo. Pra, drejtoria e burgut, përpara se të niste mesazhin, ishte në djenis se ti ishe fizikisht aty. Po nga autoritetet shqiptare, nga ambasada përfaqësues? Po nga ambasada, mrapa faktikisht, duku qenë se ishin mledhë shumë, e morën vesh dhe Abiri erdhi sepse ka vdik në burg një person, ishin shumë mledhën faktikisht shumë nga institucionet përkatëse që erdhen nga deputetet tonë që ishin erdhe, si erdhi keq edhe nga mosha, por kishin kliku me anë telefona me konsullin në Francë, qanin duken me një biemër, qanin ke maj fort me në një, kishin kërku edhe me punën si Andres, mani komuniko se kjo duhet të një moj ty. Faktikisht me qenë se ne ishim ke e i burgo dhe aja drejtoresha burgo më ka prit, në ka put me një institucion, do të me marrë këtë që bashkëjeton për këty, se jo i thash, unë e kam vetë, kem shku vetë, fillimisht kam kërku ku e kam djalin, dhe dua kamerat e burgut. Me ka thonë që kamera s'ka, sepse ka kene izolim. Si ka mundësi, s'pas ka kamera me një burg sigurisë lartë. Po pëse ndodhe në izolim? Jo, pëse ndodhe edhe në izolim, tani? A mund në hypë pakten për publikun, për çfarë është dënuar ky, edhe sa? Ne s'dim gjë ishëm. Po tash 2 vjet e gjysë, se nuk di gjë që ka dënuar djale, sa është kopsh lagje. Se duhet ta dish. Por këto shqetësime ka ardhur këtu. Unë kam marrë dokumenta. Që nga dënimi tek vdekja dhe shumë mister. Sepse të ndënosh, fushë dhomë të izolimit. Kjo është çfarë kishte bërë që ishte në dhomë të izolimit? Ke dokumentat e avokatës që është marrë me këtë çështje. Dhe avokati e deklaroi. Akoma thotë ne e dim se denancimi është marrë për kësaj zonës. Po dakord për çfarë? Po pra, kjo që të thashun dy. Pra, për dhunë ndaj zonjës, për dhunë. Dhunë familje. Duhet të rritë larg sepse ka pas një urdhër mbrojtje. Po pra, ka thyer urdhrin e mbrojtjes. Zonja është pajisur me urdhër mbrojtje. Pra, zonja është dhunuar. Po. Zonja ka qenë dhunuar. Këtë jeni të qartë ju. Po. Pse do rritë në izolim? Po pse në izolim? Lind pyetja edhe me shumë të drejtë avokati. Këtë kam kërkuar, asaj jo, po ka thonë ne kemi marrë kur kemi arrestuar, kemi qu për t'i bërë vizita klinikisht ashtë shëndosh, po shkaku i vdekjes pas ka ardhur si atak kardiak. Thot drejtoresha e burgut. Atak kardiak. Atak kardiak. Ndërsa, kur kemi shku më nena mrapa me bashkëjetuesen, kemi kontaktu, qate, thote që unë denancim s'kam ba, nuk kam ba, do me thonë i bite hashave të gjitha gjonave dhe se aspiku. Të gjitha këto i kalojra dëshminë e zonjës nuk mund ta marrë për bazë. Të gjitha këto janë biseda me fjalë. Me shkrim, ke pas në i gjë, apo jo? Jo, me shkrim jo. Atëherë, ambasada që ka detyrën kryesore për dhënë një informacion për shteta si shqiptar brenda territorit të Francë, duhet kishin vënë dispozicion të gjithë dokumentacionin që ja vën dispozicion burgu dhe Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me Ministrinë e Jashtme të Francës. Pra, duhet i kishte vënë dispozicion gjithë dokumentacionin, shkaku i vdekjes, mënyra e arrestimit, vepra penale, dënimi. Ka dhe një sketë vdekje se si ka hyrë trupi në Shqipëri. Është fleta shoqëruese. Ajo s'ka lidhje me ata, ka vetëm shoqërim. Po, avokat, sepse duhet të ketë trupi që ka shoqëruar Babai nga Franca drejt Shqipërisë. Kjo sketë vdekje është në duar tuaja, ke përkthyer çfarë thotë? Kush skeda? Po, kush e dorëzoi? Ekspertiza. Po, ekspertiza. Nuk ka marrë ekspertizë. Si nuk e marrë, si ke sjell trupin pa ekspertizë? Kam sjell me dosje, i kam dosje, kam letrat me veti. Kam sjell me dosje, me krejt. Me dosje, e kam sjell djalin. Kam shku, kam pagu pagesat në morg, atje, të gjitha në... Po si e vërtetove që ti je babai, pra je familjari, si e vërtetove? Me certifikate familjare, të gjitha familja që ishim nga arkim, atë e vërtetume me anë pashaportës, me të gjitha dokumentacione që kisha përkasët, njët edhe të nusës. Po skeda, epikriza e vdekjes, nga se është shkaktuar? Epikriza e vdekjes më ka ardhur në... Kur ka ndruar jetë? Po. Pse ka ndruar jetë? Kam këtu, të gjitha. Po pra, po e keni përkthyer besoj nga frëngjishtja në Shqip. Po, nga frëngjishtja në Shqip, i kam i këtë. Çfarë thot pra, na i deklaroni? Thot që shkaku i vdekjes, në fillim, shkaku i vdekjes ka si pasojë atak kardiak. Kështu deklarohet? Po, ndërsa nga ana e ekspertizës që thot
Që ju erdhi mbas disa ditëve. Disa mujve, jo ditëve, disa mujve. Thot që shkaku i vdekjes ka si pasoj elmimi i ilaçeve. Që do thot pëse duhet merrte medikamente dhe ilaçe brenda burgut djalit juaj. Ndërsa me një dokument tjetër që na ka ardhur para një 2 mujve, thot që shkaku i vdekjes është natyrale. Pra, natyrale, atak kardiak dhe mbi dozë ilaçesh. Pra, këto janë 3 versionet që ju janë dhënë juve dhe ju kanë trazuar ju si familjar. Ju ende nuk e dini se çfarë ka ndodhur. Unë kam shkuar në Francë, i tash kam kthyer nga Franca. Para 15 ditë kam marrë nga Franca. Po pra, ju nuk e dini se çfarë ka ndodhur. Në mënyrë kategorike jo, s'kemi marrë as ekspertizë, thjesht kemi marrë vetëm dokumentacione që na e ka lënë, që na ka pruva ajo avokatja dhe ata që kemi marrë ke murgu. Tjetër letra s'kemi marrë na. Këta avokate kush ja u gjeti? Këtë avokate për zoten, thjesht jemi munu për me gjetë një avokate, na qunë ke një avokat tjetër, e avokati tha nuk ka qështje që më takon mu, nuk t'jap një ndres me shku. Pas ka kene keqe e onë që gjetë me një atë avokate, sepse nuk e di se si. Qëfar keni kërkuar shtetit francez në lidhje me vdekjen e djalit? Qëfar të shqetëson ty sot? Drejtësi dhe të hape seanca, se më ka vdek djali në burg. Pra, ti ke ngritur padi ndaj autoriteteve të burgut? Po, të burgut. E ke ngritur këtë padi? Po, kështu i kam thonë avokat. Çështja ka shkuar në gjykat se ju thoni kemi 15 ditë që jemi kthyer. Në kategorike se jo. Jo? Nuk është çështje që është hapur në gjykat? Ndërsa avokatja thotë që unë kam e zdrytu, nuk mund të eci ma. Ku? Deri në ç'pi ka shkuar avokatja? Avokati ka shkuar deri ke pika që pas kanë mbledh një dytëre doktora, thotë edhe i rri opsionit një aty, thotë që pse shkaku i vdekjes ka ardhur pasojë se kjo nga ilaçet, thotë, por akoma thotë se kemi gjetë kush i ka fut ta ilaçe, kush i ka fut këtë metadol, ku dion se çfarë janë për zotë se di. Metadol. Ju më doni po. Unë kam kërkuar vetë lyt. Ju e dini se çfarë do thotë metadol? Ku e di unë, Nuk e dini se çfarë është metadoli. Nuk e di. Unë thjesht i kam bërë pyetje, po më të ilaçe nëse doktori ja ka dhënë një të burgosmit. Po, të lutem, se jam e detyruar të dalë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehem më njëherë në studio. Mbas kësaj shkëputje të gjatë për shkak të gjithë lidhjeve direkte që televizioni ynë si televizion informativ ka përcjell tek teleshikuesi, jemi në pjesën e fundit të këtij emisioni ku mbetet ende mister atë çfarë ka ndodhur pikërisht me 18 maj të vitit 2017 në burgun francez ku gjeti vdekjen 28 vjeçari Babai, të cilit është me mua në këtë studio. Ka kërkuar në të gjitha institucionet franceze, por ai ka deklaruar edhe në për institucionet shqiptare, duke filluar nga komisioneri kundër diskriminimit, tek presidenti i Republikës, më thatë, i keni dërguar një shkresë, tek kryeministri i vendit dhe ambasadës franceze. Edhe ambasadës franceze këtu në Tiranë. Ndërkohë ambasadës tonë në Francë? Jo. Nuk i ke dërguar. Ti kërkon vetëm zbardhjen e të vërtetës. Por ndërkohë je marrë gjithë këtë kohë në 2 vite e pak muaj me një avokate në shtetin francez dhe ajo sjell informacione të ndryshme në lidhje me shkakun. Por duhet të themi që me datën 3 maj të vitit të 2017 është bërë një denoncim që e mohon bashkëjetuesja 50 e sa vjeçare. Apo jo? Ndërkohë që ai është lënë i lirë dhe ka pasur 2 avokatë, si duket ajo është pajisur me datën 3 maj me një urdhër mbrojtje dhe është rifutur në burg. Me njerë se ka shkelur urdhrin e mbrojtje. Po çfarë kanë qenë, pse ka qenë izoluar? Ju keni pyetur shtetasin shqiptar nga Burreli që ju lajmëroi për vdekjen, që çfarë ka ndodhur? Pse kjo marrje e metadonit? Përdorte substanca narkotike djali juaj? Jo. Alkool? Jo. Jo. Kush e ka dhënë versionin e metadonit dhënë në ambientet e izolimit? Nga hynte metadoni në burgun francez? Po e di unë. Pse duhet injektuar, kur nuk pas ka pasur varësi? Mos ka kene shkaka i personi, sepse kjo ka kene martu me një francez, dhe i vleja ti francezit ka kene në atë burgën atje, gardian burgu. Ju thoni që ishkunati, francez ka qenë gardian burgu në këtë burg që është izoluar. Po, dhe faktikisht ne e morë me shumë e vënes, po nuk e pse i lidhë këto ngjarje? Kush mund t'ja donte vdekjen djalit tuaj? Pse duhet t'ja donte? Atëherë që nga përfshirë bashkëjetuesja, ti akuzon sot në mënyrë të drejtë për drejtë të zonë? Jo, nuk e akuzoj për arsye sepse nuk e di të vërtetën, sepse të vdesësh me një burg në rrethina misterioze quhet, sepse nuk i ka dhënë as dënimin, e kanë marrë 11 ditë në burg pa i dhënë as edhe dënimin. Të lutem, ka thyer urdhrin e mbrojtjes dhe nuk i dim ligjet në Francë. Ai është lënë i lirë, me datën 3 ka pasur një denoncim për të. Me 3 ka pasur, si unë këtë të dhënë ka marrë nga ana e një të... Është lënë i lirë se ka pasur 2 avokatë, pastaj është rifutur se ka shkelur urdhrin e mbrojtjes. Po,
Nuk falë shteti francez, nuk është si në Shqipëri. Të janë gjithmonë dhona që më ka thonë avokatja, se unë... Po mi pra, avokatja nuk ka se ju gënjen. Po pra, dakor. Por përsëri shkaku i vdekjes nuk dihet. Jo. Unë për vetë teme nuk e di, sepse ka shbon një ekspertizë dhe ndryshon dy dokumentacione, ndryshojnë me njëna tjetër. Dhe herën e funit avokatja, bile për kundra zi, unë kam pas rastin, bile kam folja dhe me ata të Budapestit në Hungarit për të drejtat e njeriut. Kam folë me ta dhe i ashtë munuar 6 muaj rresh për të komuniku me te dhe nuk ka thonë asë një informacioni. Dhe në kundër më ka thonë nuk e di se ku e ke gjithë këtë avokate, por i ka që informacion se mund të asërojmë edhe njëherë për sëritja dhe njëherë në rrallë tjetër. Kur me e kohë nuk e marë. Zoti Man, ti e nga ta prindër që gjithmonë këmgull për gjetur të vërtetën. Shkakun e vdekjes dhe më pas shkakun edhe të burgosjes. Megjithatë, me sa duket të hedhur dritë mbi burgosjen e djalit tuaj, po pse ka gjetur vdekjen në këtë burg, ju thoni mbetet ende mister. Ju thoni klinikisht ka qenë shumë i aftë për sa i përket edhe datës 4 shkurt të 2017-s, ku ai ka marrë një raport mjekësor në Shqipëri, por më vonë ka marrë edhe në shtetin francez, ku ai ka qenë shumë mirë, fizikisht dhe nga ana shëndetësore. Shumë ka thonë drejtoresha e burgut, sepse në rastin kur ne kemi marrë, kemi qenë po lajmin e metadonit kush ta ka dhënë? Pra drejtoresha thotë që ishte shumë mirë nga ana shëndetësore. Avokatja. Avokatja thotë. Po ku i gjeti gjurmët e metadonit tek djali juaj? Këtë se di pra ne. Po gjurmë metadoni mund të ketë pasur djali se nuk e dim se çfarë jetë ka bërë jashtë burgut. Pse mendon se i është injektuar metadon në burg? Ku di varet. Nuk e di, sepse shumë përgosëm janë atje që më kanë spjeguar, më kanë thonë, nuk ka mundësi, sepse ti jepesh 1% e metadoni, sa të shkaktosh vdekjen, është mënyrë... Megjithatë, unë në kufje komunikohem që ty të ka ardhur një letër zyrtare që është infermerja e burgut që injektonte metadonin çdo ditë. Kam aty. Atër dokument. Pra, këtë letër e ka sjellë avokatja dhe kështu deklarohet. Avokat, gjithsesi ne duam të zbardhim të vërtetën e kësaj ngjarje, që nga arrestimi tek dënimi, por njëkohësisht edhe tek vdekja e këtij të riut, se është në mënyrë shumë misterioze. Gjatë një shkëputje shumë të gjatë që ne patëm për publikun, për shkak të lidhjeve direkte të njëpasnjëshme të lajmeve të fundit ofruar nga Departamenti i Informacionit, ti the që raste të ngjashme ne, do me thënë avokatët shqiptar, ose më mirë, shoqata ju për studio juaj ligjore, ka bërë me shtetet të tjera duke filluar nga Greqia dhe tek Franca dhe ju është dhënë informacion. Mundet për këtë rast të marrim një informacion? Sa afër ose larg informacionit mund të jemi? Jo më shumë se brenda një muaji, në qoftë se avokati i pajisur me prokuror nga familjarët, i drejtori shtetit në të cilën ka ndodhur vepra, pra nuk ka nevojë fare të kalojnë me letër porosi, se letër porosi përdoren vetëm nga organit e akuzës, prokuroria, gjykata, ndërsa për linja të private janë avokatët të cilët bëjnë këto kërkesa. Pra ju thoni, është një prind që nuk arrin shturë së kërkuarit të vërtetën, por ndoshta është udhëzuar gabim ligjërisht, rrugën ligjore. Pra, për krahas avokates franceze duhet të kishte edhe një përfaqësues ligjor shqiptar. Pse? Ai duhet krijon dhe vetëm lidhje me avokat shqiptar, avokatin e familjes. Avokati shqiptar, nëse do haste pengesa, pra nëpërmjet prokurorit që japin familjarët, i jepet edhe drejta që të zgjedh një avokat në përgjithësinë e studios, po jo në përgjithësinë e familjarët. Gjithmonë atje ka ndodhur që deri tani raste që kemi pas ne, pra janë gjithmonë me avokat kryesisht, avokat të shtetit siç janë në Shqipëri, avokat me kile. Ndodhë se në Shqipëri ke sa dush, por edhe ata bëjnë punën e shtetit vetë dhe nuk bëjnë punën kur të shqiptarve ose të huaj. Pra nuk duhet t'i kishe ndjekur rrugën individuale me avokatin francez, me avokaten, por nëpërmjet një avokati shqiptar. Unë i them që edhe sikur nesër të bëjnë një kërkesë zyrtare me një avokat shqiptar, mbena 30 ditëve shteti francez pra i vën në dispozicion gjithë dosjen. Tani ka dhe një gjatë tjetër që ky mund ta bëjnë edhe më të fuqishme kërkimin e tij, duke akuzuar pra duke bërë kallëzim penal institucionit burgut të cili ka humbur jetën personit. Në mënyrë që të shtrihet dhe mos ndërpritet hetimi lidhur me këtë ngjarje. Ndonse se ata mund ta kenë mbyll në veprim hetimin, por ama ky e ka të drejtën e kërkimit. Ose hetimi është mbyllur dhe dosja mund të ketë shkuar në gjykatë, ose hetimi është mbyllur dhe dosja është pushuar dhe dosja nuk ka shkuar fare në gjykatë. Është pezullu dhe kaq. Por familjarët nuk kanë asnjë lloj informacioni. Ama familjarët në momentin që do marrin dosjen, avokati i kërkon institucionit që pra i kërkon familjarëve të bëjnë një kallëzim penal për institucionin i cili ka humbur jetën
Dhe arsyet, pse? Pra, pse është përdor këto ilaçe? A ka hy pra një ditë ma përpara ish bashkëjetuesi apo jo? A ka lidhje me të vërtet bashkëjetuesja me kunatin, me ish kunatin e ma parshëm i cili mund të ishte gardian burgut? Jo, me qarë... Të gjitha këto... Pra të gjitha këta... Me qëfar statusi zonja ka takuar në burg, se ato thjesht kanë bashkëjetuar me njëri tjetrin. Pra, këtë do doja ta zbuloja tek zoti Man. Me qëfar statusi shkote dhe takonte në burg zonja? Thjesht që kam bashkëjetuar Po nuk mund ta kërkonte kur kishte një urdhër mbrojtje. Si bashkëjetuese. Se nuk shkon pra. Ti kërkon që mos pak shumë absurde. Faktikisht, ajo mund të ketë bëha dhe gallëzime tjera që kanë arritë, kanë marrë dyrën e burgut dhe masi orët ka shku Jo, vete ka se dua të zbarë diçka tjetër të cilën ti e ke thënë gjatë hapësirës publicitare, nga komunikimi që ke pasur me drejtoreshën e burgut. Drejtoresha e burgut ka zbuluar një detaj shumë të rëndë që ti ende nuk e ke zbuluar sot. Mendohet se midis zonjës dhe djalit tënd ekziston dhe një fëmijë i tyre i përbashkët. Simas donave që kishte dhënë kjo bashkëtorë. Dhe ajo mund të ketë hyrë me statusin e nënës së fëmijës. Edhe kjo mund të jetë. Por, është pikpyetja që ngren avokati, atëherë si ka mundësi që ti kërkon urdhër mbrojtje, thyet urdhrin mbrojtjes dhe shkon e takon dhunuesin tënd brenda ambienteve të burgut. Shumë e çuditshme avokat. Po nëse ekziston një fëmijë midis zonjës edhe djalit, çfarë ndodh këtu? Kjo është edhe absurditeti më i madh. Gjë nuk mund ndodh sepse ai ka burgu nuk besoj se e ka fantazuar këtë gjë. Jo, unë mendoj që sipas mendimit tim është një diçka që është shumë e fshehtë dhe aty e kanë provokuar. Pra, interesi i këtyre i dikujt ka qenë që ta eliminojnë. Pse? E mendon se ai ka qenë në izolim? Mund kishte një të fshehtë dhe e kanë provokuar, e kanë futur në izolim. Pra provoku do të jenë natru balla. I ka rrëshqitur situata nga duar. Pra është dënuar ose mund manipuluar më shumë se ç'duhet dhe për këtë shkak ka ndodhur vdekja. Ky informacion do të vinte automatikisht. Çdo veprim bashkë me kamera, çfarë kanal duhet ta kishte në dispozicion familjar. Pra kamera duhet të ishte në dispozicion. Është një drejt që nuk mund t'ja mohojnë. As më tepër një shtet si Franca, hajtë si Shqipënia mundet thotë që ju prishin kamerat në atë moment i fshin çfarë bën në Shqipëri, por atje nuk mund ta bëjnë një veprim të tillë. Tani këtu janë implikuar shumë persona mrend, çka e bën të pa mundohet me fsheh çdo gjë nga origjinali që ka ndodhur. Se mund të jetë implikuar drejtoresha, mund të jetë implikuar një gardian, mund të jetë implikuar dikush tjetër, mund të kenë hyrë disa ilaçe, gjëra tjera, mund të jetë hell në ushqim, por ama çdo veprim që është bë, sepse vdekja ka ardhur me njëhershme thonta. Pra me njëhershme nuk mund të vinë pa pas një shkak shumë të madh. Avokat, çfarë ke dëgjuar në këtë emision? Është në kuadër të thashë themeve apo është në kuadrin për të zbuluar një mister? Në kuadrin për gjetjen e një të vërtete? Ti çfarë nuhatje ke? Se ti merresh për ditë me këto punë. Në momentin që ka ndodhur ngjarja, tani ka ndodhur, vdekja ka ndodhur. Duhet vish nga vdekja për të ardhur si kanë ardhur, se nuk e kemi më përpara, do kapim nga mbrapa. Dhe automatikisht që të implikum që sikur çdo gjë tonë nga nuhatja ime është ish bashkëshortja. Ajo është kyçi i gjithçka. Ajo është kyçi i gjithçka. Sepse në burg nuk mund, edhe sikur të biesh në burg, s'merret kush me dy, ke rra gruan, ke nej me gruan, nuk kanë lidhje në atë burg këto, nuk ka vepër penale aqeran ajo që ke shkel urdhën e mbrojtjes. Pra ti dyshon? Automatikisht që vdekja e ka dorë ish bashkëjetuesja. Sot i het dyshime shumë të forta. Nëse zonja na ndjek, çfarë do t'i thoje? Ajo duhet ta deklarojnë më mirë dhe se sa ta zbulojnë. Me mënyra për ta zbuluar është kallëzimi penal në institucion. Institucioni pastaj vjen edhe merr lidhjen. Pse ka hyrë kjo? Kur ka hyrë? Çfarë ka dashur ka hyrë? Sa ka nejë me të? Çka ka ndryshuar tek infermierja kur e ka pa mas takimit me të? Pra janë shumë gjëra që mund t'i hetojnë vetëm organi akuz, por duke vënë në lëvizje familjar. Nëse organi akuz të shtetit francez është vënë në lëvizje thjesht për një rast që ka vdek, ata i kanë manipuluar gjitha letrat në mënyrë që kanë dhënë deklarime të tjera për të mbyllur çështjen ose për ta pezulluar sepse nuk gjash ka vdekjes. Me kaq sa dëgjove sot në këtë studio ose me gjitha dokumentacionet që mirë, se ti pe dhe informacionet aty që vinë paktën skeda e vdekjes her pas here, vinë komunikime nga burgu nëpërmjet kaq sa punë ka bërë avokatja. Edhe të rriqja e kësaj vajze që nuk ka më komunikime kësaj gruaje, mund të themi, që nuk ka më komunikime familjare dhe herë jep një informacion, herë jep edhe një informacion tjetër. Të lutem, është e vështirë për studion tuaj ligjore të zbulohet e vërteta?
Për ne nuk është shumë e vështirë. Nuk është shumë e vështirë. Kemi shumë të mundshme ta zbardhin të vërtetën e vdekjes. Probabiliteti më i madh për ju me nuhatjen tënde për kaq vitesh në këtë fushë është që ka një shkak vdekje serioz dhe që duhet hetuar, apo shkaku mund të jetë edhe natyral? Jo, vetëm shkaku natyral nuk është. Vetëm shkak natyral nuk është. Dhe ti hedh menjëherë një akuzë drejt për drejt që ky që gjithçka është tek zonja. Gjithçka është tek zonja në bashkëpunim me persona të tjera. Është më tepër që mund të kenë qenë edhe gardiani edhe drejtoresha burgut. Sa i rëndë është ky fakt? Faleminderit avokat për të kaluar menjëherë edhe tek psikologu. Në fakt sepse faji më i madh këtu është i konsullat shqiptare që ndodhet atje. Konsullata nuk mund të bajnë asnjë veprim se për atë punë është përfaqësuesi i Shqipërisë në atje. Dhe ajo duhet marrë çdo lloj mase për të vënë informacion në Shqipërinë. Ata nuk bajnë asnjë veprim pa njoftu konsullatën. Konsullata është njoftuar brenda 24 orëve, e thot ligji. Dhe nuk mundet që konsullata të heshte. Pra, kjo shton më shumë dyshimet tuaja? Kjo shton një implikim tjetër. Po ç'është kjo grua tani 50 vjeçe, ka qeshme në shtetin francez, që pas ka përfshirë gjithë këto institucione që ke ambasada jonë në Francë, duhet të jetë edhe pak racizëm aty në mes. Mendon se mund të ketë? Mendoj që mund të ketë. Okej. Gjithsesi, sa e rënd është ky fakt që pohoi avokatet dhe që dyshimet e tij shkojnë drejt kësaj zonje 50 sa vjeçare, që ky që gjithçka është kjo zonjë, sa e rënd mund të jetë nëse dinamika na shkon aty ku dyshon avokati, Eduard? Ne dyshime dhe hipoteza mund kemi gjithë secili nga ne këtu. Po unë do thoje që një ndihmë shumë e madhe do ishte se përderisa ka rënë burg, do thotë që ka pas një problematik familjare dhe ka përdor dhunë ndaj bashkëjetueses, nuk e përmend fare edhe nga letra nuk e kemi fare të pak në roli psikologu që mund të ketë pas brenda burgut, që do ishte një raport shumë i vlefshëm paktën për ne dhe për zbardhjen e situatës. Nëse ka rënë për dhunë, do thotë që raporti do ishte akoma dhe më i saktë nga takimi që do kishte me psikologun. Pastaj nëse ka qenë përdorues i laxhës, përdorues droge, do thotë me një evidentim të sepse ka reagime shumë organizmi njeriut, për sa i përket sjelljes, agresivitetit, marrëdhënies me njerëzit, shenjave që ka shfaqur, do thotë që edhe përdorimi metadonit nëse nga kush është rekomanduar, çfarë problemi ka pas nga se vuan, sepse nëse ka pas një rast agresiviteti tepër të madh ky person, metadoni mund të jetë dhënë dhe në formën e ndihmës për t'i qetësuar reagime dhe sjellje që ka pasur në marrëdhënie me burgosër, personel apo çfarë do qoftë. Kjo është një fazë shumë e rëndësishme që do ishte. Për sa i përket marrëdhënies që ka pas me bashkëjetuesen, do thotë që nuk ka të bëjë me dashuri. Nëse e titulloj me dashuri, do them një dashuri o pasionante, do thotë që thjesht ka një lloj tërheqje ndaj njëri tjetrit, por nuk është një lloj lidhje që nuk zgjat shumë dhe nuk ka premisa për të bërë seriozitet kjo pjesë. Aq më tepër kur kjo marrëdhënie ka agravuar dhe përballje fizike, verbale apo çfarë do qoftë përderisa ka shkuar në këto lloj ndjenjash të cilat nuk duhet i përcaktoj unë të paktën sot në studion e emisionit me zemër të hapur. Ka të bëjë diferenca e moshës? Diferenca e moshës ka të bëjë në të gjitha rastet. Shikohet si një marrëdhënie thjesht fizike, shikohet si një marrëdhënie thjesht interesi. Unë e preka pak dhe në fillim, sepse nga vetë marrëdhënia diferenca shumë e madhe e moshës, mendoj që janë interesa shumë të kundërt që kanë pas kundrejt njëri tjetrit. Ndoshta djali, siç e vërtetoi dhe Babai, me moshën që ka patur një hap drejt Francës, është edhe një hap drejt panjohurës për të njohur gjëra të reja dhe për të nisur një jetë krejtësisht të re atje, dhe ka parë si një element sepse shqiptarët kanë vujtur dhe nga tradicione dhe porta kryesore dritare ka qenë të ikin jashtë shtetit të fillojnë një jetë krejt e re dhe zakonisht këta janë instrumenta që ne përdorim. Po zotëria thotë që kjo lloj misie e tyre dhe kjo lloj dashurie dhe kjo lloj lidhje e tyre ka filluar që në Shqipëri pa interesin e Francës. Po njofja parë mund të ketë qenë këtu që është bërë derivat që ka shkuar deri atje, por problematika të largohet dhe të vinë në Shqipëri, të riintegrohet, të gjejë vetveten, të gjejë punë dhe përsëri është bashkuar zonës. Kjo ka ardhur nga problemi që ka pasur një lloj varësie. Djali ndaj zonjës, por dhe zonja ndaj djalit. Mos harrojmë sepse mosha e zonjës, sido që tjetë është shumë e madhe se djalit, edhe mosha bën të tilla dhe ka krijuar disa komunikime krejt tjera, ndoshta dhe ndikimi që ka pas mbi djalin, sepse djali ka ikë një moshë të re. S'po them minorene, po moshë pas adoleshencë. Dhe mund të jetë manipuluar, por mos harrojmë dhe qëllimi objektiv kryesor të djalit. Manipulim ndjenjash flasim, se mos keq kuptohet. Mund të jetë dhe manipulim ndjenjash, edhe manipulimi mënyrave që janë përdorur të punësuarit e tjerë. Ne nuk e dimë si ka operuar jeta e djalit atje. Nëse ekziston ai fëmia midis këtyre dy personave, që nga lidhja e tyre ka ardhur në jetë një fëmijë, sa e rëndon situatën?
Tani, situatën sa e rëndon mund ta implikoj më tepër bashkëshortën nënës, si mund ta japi akoma tepër dhëna për rastin në fjalë. Do thonë nëse ka një fëmijë të përbashkët. Por mendojmë, nëse do ke një fëmijë të përbashkët, nuk do arrinë deri në atë pikë sa tu krijoni gjithë. Nuk besoj ta jep tek këtë informacion. Gjithë diferenca. Është gabuar dhe sidomos në ato moment tragjedie që kishte ndodhur për këtë familje. Po mirë, shteti dhe politikat. Ato mbajnë përgjegjësi për fjalët që Mas e ka përdor ajo vetë bashkëjetuese mund ta ketë përdor një fëmijë të saj, sikur është fëmia i këtij personi, për ty dhe ta takuar në burg. Po si ka mundësi avokat, ky person ka dënuar, ka thyer urdhrin e mbrojtjes. Po me qenë se ka pas një fëmijë dhe nuk kemi të bëjmë me Shqipërinë, kemi të bëjmë me Francën. Jo, unë nuk shoh ndonjë ndryshim të madh, sepse gjitha vështirësitë që kanë bërë, si mund të manipulohet një fëmijë që atësia është e personit që është në burg për ta takuar zonjën? Ajo ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm për të femrën. Pra, gjithë ky që të vërtetës, si do të ketë qenë roli e saj, është gjë më e sigurt është i vetmi person që di më shumë nga ne gjithu dhe është i vetmi person që mund të japë një zbardhje krejtësisht saj. Sa mund t'i besojmë me kësaj zonje, se ky zonjë fillimisht ka thënë po, unë e kam denoncuar. Kur ka ndodhur vdekja, është tërhequr nga denoncimi. Atëherë kush e denoncoi? Po tani pasi ai ka vdek, nuk ka çfarë tërheqje për arsye sepse person. Po ja ku janë, është i gjallë zoti Mani, ka në këtë studio. Po mirë, çfarë rreziku mund të ndjenë zonja nga personi që është fizikisht i vdekur? Po mirë, pra emocionalisht kjo zonjë që jep të dhëna kontradiktore tani. Atëherë, nëse do kishim një dhënë saktë edhe nga vetë institucioni policor, se çfarë dhunë është përdorur mbi të. Sepse edhe për dhunë psikologjike, po ngritë zëre? Pikërisht pra, dhuna psikologjike do vërtetuar, se dhuna psikologjike dhunë fjalë. Edhe do vërtetuar. Zotëria e akuzon zonjën dhe për një të alkoolizuar, nuk e di a merret për pikërisht do thotë janë aq shumë gjëra, aq shumë indicie në këtë. Do thotë që duhet mi nda pas e midis pretekstet dhe fakteve, se marrëdhënia është e tillë, marrëdhënia në çift. Bëhet e besueshme nëse është alkoolizuar që kanë pas debate me njëri tjetrin. Po, që kanë pasur debate me njëri tjetrin. Debate mund të ketë pasur, se zotëria mos ketë pranuar gjithçka, shumë çka nga jeta e zonës. Tani debaten ne i evidentojmë sepse të pakën dhe familja nga komunikimi që ka pas djali dhe mbrani i tyre e vërteton që debate kanë patur që është ikur, spostuar. Dhe për këto debate duhet të dënojë dikush? Atë nuk e dim, se çfarë ka ndodhur atje nëse dhe djali në një moment caktuar, në një, po themi, po e marrim si shembull në një impulsivitet dhe jo është kthyer në dhunë, ajo e ka denoncuar dhe e ka përdorur si fakt për të. Nëse ne kemi një kartel mjekësori që zonja është e alkoolizuar, çfarë ndodh me denoncimin që ajo ka bërë? Sa e besueshme për autoritetet apo jo është zonja? Ajo mund të jetë dhe alkoolizuar, po nëse është përdorur dhunë ndaj saj, ajo merret si dëshmi. Kjo është ajo që neve na nevojtojmë. Nëse flasim për dhunë jo fizike, flasim për dhunë verbale. Atëherë i takon policisë rasti që ata e kanë shkërtuar. Sepse policia, në moment që ajo bën një kallëzim, mund dënohet për kallëzim të rrem. Se unë nuk e kuptoj. Me datën 3 është lënë i lirë, është bërë një denoncim dhe është lënë i lirë, është paguar, janë paguar 2 avokat, se 2 avokat që ka pasur djali zotëris. Dhe më pas me datën 7 është rifutur se do flasim për një. Ata 2 avokatë se nuk gjenden. Kur kemi shkuar dhe ne dishim se ky ka pas në gjë, rastisht. Kur kemi marrë rrobat e djalit, duke i kundërnu, në një gjibokse kemi gjetë shkrim, kemi gjetë këtë dokument. Dhe këtë kohë morme, ja tregu me avokatës. Dhe avokatja tha që ka pas 2 avokat me datën 3 dhe ka lënë i lirë. Po unë dyshoj pse është bërë arrestimi këtij me datën 7. Tani. Mas 4 ditëve. Dhe drejtori i Hapurgut ka thënë edhe i gjatë tjetër prezencë. Se ka thënë që ku shku me marrë rrobat e djalit, i thashun a ka pas avokat djali person gjyqësore, prit ta të marrë në telefon. Ka marrë, tha mu jo. Ndërsa në letra në doli po, 2 avokat. Mi pra, këto të dhënat kontradiktore, do doja ta përfundonte Eduardi për të kaluar tek Elena. Po, atëherë, me fjalitë e fundit do të përfundoje këtë. Kontradikt ka nga fillimi deri në fund që si është fut metadoni, si është përdorur, kush ja ka dhënë. Kontradikt është edhe djali që ka njoftuar familjarët, që ka telefonuar me anë Facebookut. Tregon që ajo është në burg dhe përdorën në rrjetet sociale, telefonet gjitha hapur. Edhe kjo përbën një lajm vete. Por etapa psikolog çfarë mund dyshosh? Unë nuk du dyshoj pa pas një referencë plot, pakën po të kisha një referencë nga psikologu dhe unë do krijoja të mia. Shkresa zyrtare që nga infermierja e burgut është injektuar çdo mëngjes metadoni. Pikërisht. Do thotë që të japsh një medikament apo lëndë narkotike e përkthyer në një rast tillë, do thotë që duhet me pas patjetër një provë nga mjeku, infermieri dhe kushdo qoftë. Nuk mund ta japësh dot. Më thuaj avokat se më duhet flasë Elena. Ka një gjë që lën shumë dyshime. Pse do dërgoj letra e infermieres në një kohë kur s'ishin dhënë asnjë dokument? Pse pra? Kjo ishte me qëllim, mund të jetë edhe manipuluar letra e infermieres.
Se po tash do të tre janë versionet, ata kardiak, vdekje natyrale për shkaqe natyrale dhe vdekja e injektimeve nga doza e ilaçeve, nuk po dim. Janë tre variante. Janë tre variante. Është një mos funksionimi i plot midis gjithë asaj strukture burgu, policie dhe nuk e di institucione të tjera, sepse secili ka dil kemi në një film thriller nga bashkëjetuesja edhe deri tek manipulimi i gjithë Francës nga kjo zonë 50 Ky është një dyshim vetvete. Etapa më e rëndësishme më pas është, do thotë që mënyra si e përjetojnë familjarët që është tepër vështirë, dhimbshme dhe për të vazhduar më tej, për ta kaluar si pjesë. Mirë, për ta kaluar emocionalisht, se tashmë nuk ç'përbëhet më e gjithë kjo situatë. Ajo që ka ndodhur nuk zhbëhet. Ka atë lehtësimin emocional. Faleminderit Eduard. Elena. Në fakt, në gjithë historinë kemi dëgjuar her pas here për martesa të rreme dhe marrëdhënie të rreme. Unë dua të dal të një element shumë rëndësishëm që ndodh në pamundësi që kanë të rinjt tanë shqiptar, djemt tanë bëjnë her pas here martesa të rreme, por mes shqiptarëve kjo më duket pak e vështirë. E vetmja gjë që gjej në këtë lloj marrëdhënie mes kësaj zonjës shikoj një djalë i cili është menaxhuar. Pra, kjo ka patur në kontroll gjithë situatën emocionale, përderisa ka patur disa ikje ardhje të vazhdueshme në këtë lloj marrëdhënie, siç tha zotëria për të birën që do të ndërtonte jetën dhe her pas here. Ka patur ndoshta një varësi emocionale, ndoshta ajo prandaj janë këto disnivelet ekonomike që në marrëdhënie janë shumë vështira. Këtu nuk kemi vetëm disnivel ndoshta ekonomik, po kemi edhe disnivel në formim, kemi edhe një grua me eksperjenca të mëparshme martesore dhe djali, po sigurisht mosha më tepër e favorizon për të menaxhuar ose për të drejtuar një marrëdhënie të tillë, siç ishte djali i saj, sepse mund të ishte djali, do të thonë partneri në moshë të djalit të saj. Ja, zotin Man, sa fëmijë kishte zonja? Zonja kishte një fëmijë. Një fëmijë. Sa vjeç? Edhe fëmijë ka ardha ka marrë këtu. Nuk ka rëndësi, sa vjeç? Një francez. Po 7-8 vjeç. 7 vjeç. Mosha e saj dhe mosha e djalit të zotërisë, dhe me thënë, ajo është nëna, parimisht, nëse flasim me martesa normale, sidomos me martesa, si që bëm dhe gjatë publicitetit që diskutuam me martesa nga komuniteti nga i cili vjen, dhe me thënë, është fiks që ai mund të ishte dhe djali. Pra kemi një marrëdhënie të tillë që ka një diferencë shumë të madhe moshe. Dhe kjo nuk është marrëdhënie, por kjo është një lloj varësie. Dy elementë kryesorë, varësia dhe gjithë kontrolli i situatës, ka pas një kontroll absolut zonja mbi djalin, pa diskutim jo vetëm emocional, por ndoshta ekonomik dhe fizik, ka plotësuar gjithçka ndoshta dhe ka patur si një lojtar të mirë të cilin ose si një send të cilin e ka përdorur në gjitha format e saj e para, dhe kjo ka ardhur si rezultat i mungesës së formimit, si rezultat i moshës së djalit, si rezultat i mungesës së eksperiencave të mëparshme me tregun, po themi, me tregun e huaj, sepse ajo ka jetuar në një vend tjetër, pavarësisht se ka lindur në Shqipëri. Një element që më shqetëson, nëse ekziston një fëmijë ndërmjet tyre dhe ndoshta më shqetëson jashtëmase si ka mundësi që kjo zonjë, kjo nën, kjo vajzë, kjo shqiptare e cila jeton në një vend tjetër, nuk ka asnjë lloj humaniteti, sepse pavarësisht gjithçkaje ka ndarë një periudhë kohe relativisht të gjatë me këtë djalë dhe nuk ka kërkuar zbardhjen e të vërtetës dhe më çon, po themi, në rrugën e avokatit, sepse në momentin që ti nuk je në dhimbje përgjithsisht shqiptarët bëhen bashkë për ta kërkuar një të vërtetë, për ta kërkuar se si ndodhi, dhe në këtë rast nuk kemi një bashkim, të paktën ajo ish bashkëjetuese, në emër të një dashurie, të një flirti, të një marrëdhënie fizike, ekonomike, ose të një marrëdhënie që kanë jetuar në një shtëpi, ndoshta do kishte patur më tepër angazhim të saj me gjithë strukturat që janë atje, për ta kërkuar dhe për ta zbardhur të vërtetën. Edhe nëse ai ka qenë përdorus i lëndëve narkotike, ndoshta kanë qenë bashkarisht, dhe ne nuk dimë, domethënë të dhëna të plotësuara. Pra, mund të qenë përdorus thua ti dhe hedh dyshimet e tua, po s'ka ditur familja. Një grua e cila që ka destabilitet në personalitetin vendosshmërinë dhe që krijon gjithmonë probleme tek njerëzit në cilët rrethon ndarje ose largësi, ka luajtur, po themi, në thojza me këtë djalin e ri, do të thonë në një farë forme nuk mund të shmangim me dyshimeve që mund të përdorë. Kjo është vërtet e familjes Sinani, e zotit Man që kam të ftuar në këtë studio, por nuk dim të vërtetën e zonjës. Prandaj po them dhe mungesa e humanitetit dhe kërkimi i saj në një farë forme të çon të dyshosh. Ka pasur shenja humaniste kjo zonjë në momentin që ka vdekur bashkëjetuesi. Pse e them këtë gjë? Sepse për të rënë në gjurmët e zonjës kërkonim edhe bashkëpunimin e zotërisë. Dhe komunikimi i fundit që kjo familje ka pasur me këtë zonjë është pikërisht nga Facebooku, të cilin ajo nuk e ka më dhe nuk ekziston më nga hulumtimet e stafit tim, por çfarë ndodh?
që ajo zonjë kishte vënë shenjën e fundit fare që ka folur, kishte vënë atë fjongën e zezë shenjën që është solidarizuar me vdekjen e këtij njeriu. Ajo është një ndër performanca, ato janë patjetër, po kemi performanca të tilla fallso sa të duar, domethënë madje nganjëherë ata se kemi në shprehjen popullore nuk është nevojë të shkojmë deri në Francë sepse ne të vrasim natën dhe të çajmë ditën dhe të sistemojmë. Kanë qenë ato që kanë mohuar bashkëpunimin, se kanë pasur gjithmonë dyshime. Nuk jam me Facebooku, nuk bazohem asgjë sepse Facebooku është një moment në jetën tonë ku ne shpalosim ato çfarë duam, domethënë ne kontrollojmë, jemi të përgjegjshëm. Nuk është ajo kamera shpirtërore e cila na vëzhgon non-stop. Domethënë Facebooku zgjedhim të jemi ashtu siç duam ne. Megjithatë mund të jetë një gjendje emocionale, por gjithsesi. Ajo u vetë ofrua ndërkohë që ne lam larg dhe vendosa që për kthimet mos ma bënte ajo, po të ma bënte dikush tjetër. Pra, është vetë ofruar zonja. E ka larguar kjo familje, por nuk e paragjykojmë se e di vetë ajo se për çfarë e ka larguar zonjën, ëh. Gjithsesi, unë edhe një herë zoti Man, do doja faleminderit Elen. Do të ndaloj tek ty. Ne nuk kemi rënë sot, se është shumë e vështirë të biesh në gjurmët e kësaj zonje. Por, pothuajse i jemi afërsuar pak rrethit saj familjar, me cilin edhe ju keni lidhje fare fisnore, mund ta themi këtë gjë për publikun, se duhet tregohemi transparent, në qoftë se kjo zonjë shikon të hedhur në kanalin tonë në YouTube ditën e nesërme, këtë emision dhe kërkon të reagojë përballë atyre dyshimeve që ju keni se ne nuk kemi prova për ta akuzuar zonjën. Do jesh në këtë studio përballë saj? Ma premton këtë gjë publikisht? Po, bile, duhet shtoja diçka këtu në lidhje me problemin, sepse... Ja në fundët, fjala fundit. Po kam shku ke burgu aty, që kja ka deklaru që kam një fëmijë me ta, kur ne... Unë o acarova, faktikisht e thiri, tha mrapa tu kemi punë bashki, thote kjo... Drejtoresha Hapur. Kër mi kom, tha mu, do shkosh në Mari, se si qa quhet Mari, u nazet, me marrë dokument, ka shku në para nesh ka institucioni atje. Në gjendjen civile. Në gjendjen civile. Faktikisht vura i dëshim se këta dojnë me bëj loj si shta avokati, dojnë me kriju një problem që mi u shmang fajsis. Po mirë, duke pasur këto lidhje fare fisnore me familjen e vajzës. Pra, keni pra lidhje familjare, se nuk është ka që e pa njohur. Miqësore, pra, krushie, po e them shqip, krushie. Atëherë, nuk keni zbuluar që përveç djalit të saj me francezin 7 vjeçar, ekziston dhe një fëmijë tjetër, nuk mund ta zbuloni dot këtë gjë? Po se zbuluam se ka me djalin të fëmijën, fëmijën e ka marrë në Shqipëri. Po pse duhet ta jepte këtë informacion? Ju thoni që ka manipuluar autoritetin e burgut. Normal. Sepse drejtoria është kur doli për jashtë mbrapa. Pra nuk është e vërtet. Jeni 100% e sigurt që nuk është e vërtet. Po s'është e vërtet. Okej, mirë, unë të falenderoj edhe për gatishmërinë, nëse kjo zonjë do të na përgjigjet dhe do bijem në gjurmët e saj. Ju të ballafaqonin sepse ndihmon shumë, do më premtoj dhe avokati të paktën, sepse të ftuarit e tjerë nuk e di, a mund të jetë rastësishme atë ditë apo jo. Ti jesh në këtë studio dhe mund të zbulosh edhe shumë detaje të tjera. Duke të falenderuar ty zotëri dhe të ftuarit e mi, falenderoj dhe gjithë ata që më kanë ndjekur ditën e sotme në këtë transmetim të drejtë për drejtë, duke na shkruar në kohë reale me mesazhet e tyre në rrjetin ton social Facebook dhe Instagram, ku ju mund të bëni dhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studioje. Dua të falenderoj si çdo ditë Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, Panorama Online për pasurimin që i bëjnë emisionit Me Zemër të Hapur ditë pas dite. Këtë emision e gjeni të hedhur dhe në kanalin ton zyrtar ditën e nesërme në orët e para të mëngjesit, në kanalin ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni Me Zemër të Hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar nesër në mesditë. Deri atëherë, mbasditë të këndshme.